Jo, nuk ka shans, edhe ato parimet e mia, unë nuk ka njëri që urej, nuk e urej, nuk mundem me urej të askend. Edhe mund të fali, varet se çka, po mund të fali, edhe natyrisht që ka deputet që ndoshta nuk ton komunikimin me mua, por unë jam shumë e hapur për të gjithë. Edhe duat të them edhe sonte këtu se të gjitha partitë politike, ka deputet shumë të mirë. Në edhe në të gjitha partitë politike mund të ketë deputet që ndoshta kishin mujtë me qenë edhe ndryshe.